Kryeministri i ri i Kosovës, Abdulla Hoti, mori dhe zyrtarisht detyrën. Por ndryshe nga e kaluara, Kryeministri Hoti parakaloi vetëm para gardës së Kosovës, pasi që ish Kryeministri Albin Kurti, cili e cilësën të paljeshëm qeverinë e re, refuzoi të marrë pjesë në ceremoninë e pranim dorëzimit të detyrës. Pak pas ceremonisë në mbledhjen solemne të kabinetit të tij, Kryeministri Hoti tha se qeveria ka për detyrë që t'i japë frymë demokracisë së brendshme, duke respektuar rendin e ligjin dhe duke respektuar kushtetutën e vendit. Do t'i kthehemi punës e jo retorikës së përditshme, që të mos i mundojmë qytetarët me retorikë, por duke i ofru punë të përditshme për të përmirësu jetën e tyre, por duke qenë të hapur vazhdimisht që të marrin vërejtje, të marrin kritika, të marrin sugjerimet e tyre, të ndërtojmë kohezionin shoqënor që i ka mungu Kosovës tashin i kohë, për të punu së bashku në interes të shtetit Kosovës, normalisht duke i duru, sigurisht edhe konkurencën e brendshme politike që është mëse normale në një shtet demokratik. A i tha se sfit për Kosovën betet lufta kundër pandemis dhe rrimë këmbja ekonomike, tërsa për barsi do të jetë fuqizimi mardhënjive me miqë ndërkombëtarë. Prioritetet tona janë përveç luftës kundër kësaj pandemie dhe rrimë këmbjes ekonomike, forcimi e shtetit ligjor, fuqizimi i miqësive tona me partnerët tanë ndërkombëtarë, marrja përsipër në baza kushtetuese të procesit të dialogut. Të mërkurën, Parlamenti i Kosovës me votën e 61 deputetëve në Parlamentin 120 vendesh miratoi formimin e qeverisë së re që do të drejtohet nga Kryeministri Hoti. Miratimi i saj u bën në muajin e 4 të qeverisë së Kryeministrit Kurti, i cili gjysmën e kohës së qeverisë në detyrë pasi që më 25 mars qeveria e tij u rrëzua me një mocion mosbesimi të ngritur nga Lidhja Demokratike që drejton qeverinë e re. Kabinetin e Zotit Hoti e presin sfida të vështira për shira dhe turisnin ndërkombëtare, për rifillimin e bisedimeve të pezulluara me Serbinë, për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve. Kryeministri Hoti tha të mërkurën se qeveria e tij është e gatshme të vazhdojë bisedimet me Serbinë, ndërsa ka paralajmëruar se në bashkëndim me partnerët strategjik të Kosovës do të heqë çdo pengesë për rifillimin e tyre. Që nga nëntori i vitit 2018, bisedimet u pezulluan për shkak të tarifave ndaj mallrave serbe, të cilat qeveria në detyrë e Zotit Kurti zëvendësoi me masat e reciprocitetit. Diplomatët amerikanë dhe ata evropian presin që Zoti Hoti të heqë ato masa për t'i hapë rrugë rifillimit të bisedimeve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.